Një udhëtim real dhe imagjinar njëkohësisht, sjell përmes historive në dokumente arkivore edhe fragmente të jetës së përditshme. Historia dhe e sotmja ushqejnë trillin letrar të një udhëtari kurështar për librat, njerëzit, vendet dhe historitë e tyre. Në titullin Danub, shkrimtari, profesori dhe politikani Claudio Magris përcjell këtë rrugtim që të përfshin në një Europë ku arti gëlon njëkohësisht me fate njerëzore ironike. E këtë Europë Magris e prezantoi edhe sot në Shqip. Isha shumë i lumtur kur u publikua libri në italisht dhe po të njëjtin emocion ndjej tani që është përkthyer në Shqip. Jam munduar të jem përkthyes i këtij libri edhe unë. Bashkë shkrimtar me përkthyesen që flet këtë herë përmes sintaksës time italiane në gjuhën tuaj. Jam i nderuar. Shkrimtari vlerësuar me disa çmime jo vetëm në Itali, i ftuar sot në emisionin 7 pa 5, rrëfeu edhe një pjesë të trishtimit që ka ngërthyer Europën sot. Një Europë për të cilën Magris shkruan duke përshkruar Danubin. Unë jam një patriot europian. E dua një Europë të bashkuar ku Italia apo Franca të mos flasin për tjetrën kur kalon në krizë, por një Europë të mbrojtur. Por jam pesimist për të. Një afërmi im që merret me çështjet e sigurisë në Europë më dha një përgjigje që më trishtoi kur e pyeta: "A ka Europa një ushtri? A jemi të mbrojtur ne?" Më tha: "Po, jo." No. Danub vjen në Shqip nga Alma Hafizi dhe Albas si një projekt fitues nga Creative Europe. Libri është prezantuar këtë të martë në Bibliotekën Kombëtare, ku edhe u zhvillua një takim me lexuesit dhe studiuesit.